Mes bombën, Aulona Musta, dikush që sapo u bë çift, më kërkoi 5000 euro për t'i intervistuar. A janë Andi dhe Melisa? Sikundër kemi mësuar prej ditësh, Aulona Musta do të rikthehet së shpejti në një program të ri në televizion. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ajo foli ditën e sotme për herë të parë rreth projektit të saj në Top Albania Radio, përballë Unidës dhe Kevin Kalos. Teksa fliste për programin, Aulona tregoi se po ashtu në një episod të papritur që kishte hasur me dy personazhe të njohur, duke thënë se kishte ftuar në emision një prej çifteve më të famshëm që janë formuar së fundmi, mirë po i kishin kërkuar 5000 euro që të zhvillonin intervistën. Nuk dim se për kë bëhet fjalë, për momentin i vetmi çifti i ri që konfirmoi romancën e tyre është Andi dhe Melisa.